Para 2 vitesh në rrugët e fshatit Lëshkëbare nga shtimja në drejtim të Ferizaj, atko 18 vjeçar i pikje, ka goditur me vetur një burr të moshës së mesme e më pas ikun nga vendi ngjarjes. Në vetur gjendeshin edhe 3 meshkuj të tjerë të cilët po ashtu nuk ndihmuan viktimën. Viktima pas plagëve të marra si pasojë goditjes, humbi jetën pas një jave, ndërkaq në ato momente autori veprës ende nuk dihej. Kaluan 2 vite dhe më pas në gusht të vitit 2023 autori u kap nga policia. Pas një muaje ditë më parë u mbajt seanca në gjykatën themelore të Ferizajt. IPK pranoi fajsinë se ka kryer veprat penale me të cilat ngarkohet, teksa mbrojtja kërkon të konsiderohet si rrethan lehtësuese. Ndërkaq, avokati i familjes së dëmtuar Urim Bajraktari ka shprehur qëndrimin e familjes përball kësaj ngjarje. Të gjitha reformat rënduese të parahora në linjë të gjithë në pres 7 vjetë, parë 2, në parë 2 vjetë, në parë 2-4 vjetë, Dërme 2.14, në në partë 2.14, ne dërme 2.14, të kodë të nalë, të Republikë së Kosovës, presja, personalisht, fokte, që i bandejurë, me rostin e shkapinit, të cikinit, është ndodhë, që të ofrendi, të rënduare, prej stanit e pandurë, tani të ndjere, të punë të fokë, që e ka bërë të obligim ligjor, risk moralit dhe qytetar. E që si pas raportit të autopsis, tek pjesa e konkluzionit, në pikën 2, është konstatuar, që i ndjeri fillet është ka popër gjatëderi apo shokë e moraci e që nga kjo rezultat që të i ndjeri vendim dore nga qenë koha që ka kaluar pas goditjes së morë deri në momentin e ofrimit të ndihmës miqësore. Ndërsa 2 ditë më pas, u mbajt edhe seanca e radhës në të cilën u shpall edhe vendimi për IPK, i cili do të dënohet me 3 vite burgem. Këtë vendim nuk e kanë mirëpritur familja të cilët në formë me shkrim kam pranuar se janë të shokuar pas këtij vendimi, duke konsideruar se mosdhënia e ndihmës ka ndikuar në humbjen e jetës, teksa arratia e kryesit të veprës ka shkaktuar shqetësim te familja. Tutje thonë se do të paraqesin ankesë rreth këtij vendimi.